Vazdojmë orën e dytë të mësimit me tremorën vullakimi i numrave para se të kryen veprimet. Për kuptuar nëse një veprim e keni kryer sakt, ju mund të prodhoni para parakisht para farimin e numrave që po shumëzoni ose po pjesëtoni. Për patë një kuptim më të qartë të rëmullakim në numrave para se të kryen veprimet, është një metodë e cila duke kryer veprimet me numra të rrëmbullakuar, neve orientohemi drejt përfundimit të parafër. Shikojmë shembujt e tekstit. Duam të shumëzojmë 38 me 12, dhe këtu është trajtuar shumëzimi 38 me 12 me një nga mënyrat e shumëzimit që kemi mësuar, 38 shumëzim për 10 plus 2, 38 shumëzim për 10 plus 38 shumëzim për 2, 38 plus 76 dhe përfundimi ishtë 456. Kryer veprimet tani me numrat të rrëmbullakuar. Atëherë, faktori i parë është 38. 38 është më afër 40, kështu që 38 rrëmbullakohet me 40. Ndërsa 12 është më afër 10, dhe 12 rrëmbullakohet në 10. Atëherë, për afërsisht, prodhimi do të jetë 40 herë 10, 400. Ndërsa i saktë ishte 456. Rrëmbullakimi i kufizave para se të kryejmë veprimet na ndihmon të kuptojmë nëse veprimet kemi kryer drejt ose nuk e kemi kryer drejt. Një rast me pjestim. Ne të ndjekim një shembull tjetër. Tu të pjestojmë 585 me 9. Mund të pjestojmë me shtyllë ose me makinë llogaritëse dhe herë si del 65. Ndërsa, rrëmbullakimi i të pjestueshmit dhe i pjestuesit është si më poshtë. 585 është në afër 600-s. Pra kemi rrëmbullakuar deri në 100-ën më të afër, ndërsa 9 është më afër 10-s, 9 është 10. Dhe pjestimi me terma të rrëmbullakuar është 600, pjestim për 10 barazë me 60. Po të shikoni, hersi që gjenë me numër të rrëmbullakuar dhe hersi i saktë janë të përafër. Si do të veprojmë neve konkretisht për të zgjidhur ushtrime me përafrimin e numrave para se të kryejmë veprimet? Do të trajtojmë shembuj të zgjidhur në përmjet ushtrimit 1, 2 dhe H. Këtu të të gjeni vlerën e parafër duke më bërë bëpar rrëmbullakimin. Pas të logaritim, makin logaritësë dhe në pas gjeni ndryshesën me disë tyre. Kemi shumëzimin 81, shumëzim për 32. 81 i rrëmbullakuar është më afër 80-s, 32 është më afër 30-s dhe prodhimi 80-s, 30-s dhe 2400. Po ti vinire me kujdesive, 81 është bërë 80, 32 është bërë 30, kështu që këj prodhim të tjetë më i vogël se sa prodhimi i sakt. Gjejmë prodhimin e sakt, 81 shumëzim për 32, duhet për makinë logaritëse, ju mund të bërë makinë logaritëse, ose mos përtoni ushtroni duke i kryer veprimet në shtyllë, del 259. Ndërsa, kërkesa tjetër është gjeni ndryshesën me disë këtyre dy prodhimeve. Të bëjmë ndryshesën 2592 minus 2400 dhe 192. Kemi prodhimi 22 shumëzim për 896. 22 shi rrëmbullakohet tek 20. 896 dhe qoftë tek 10 që qoftë tek 100 që me afër, rrëmbullakohet tek 900. 20 shumëzim për 900 dhe 18 mbi. Nërsa prodhimi 22 herë 896 është 19.712. Nërsa ndryshesa është 19.712 minus 18.000 barazë me 1712. Për ushtrimin numër 2, thotë rrëmbullakoni më parë në 10-ën ose në 100-ën më të afërt dhe më pas kryeni veprimet për gjetur një rezultat të përafërt. Edhe këtu marrim pikat D dhe H dhe i zhvillojmë. Te pika D kemi numrin 1836, të ta pjestojmë me 32.
А тере рубулаком не метод кинетрата джаштон деритек чинтшя на э афр, так что тот на вече, но се на не чинчен. Не метод кинетрата джаштон рубулаком не чинчен на тапор. Не метод чин 32 рубулаком это 30, да херси дель джаштовает. Дрса херси исак, электромонтабанин на кем лабарице, не метод кинетрата джаштон, симпро 32 дель 50 штаб, пресе 375. Дрюшеса, 60 минус 50 штаб, пресе 375. Ю рекуйтоя дэ ньер, че нумери на тюрор, мута шкруем, си нумер вьетор, осе нумер ме пресе, ме 0 пьесен вьетора, дэ ндрюшеса ашто 2 пресе 625. Ндрюса, пр уштримин Х, 3336, пьесен до 35, пэмэ филим ромбела кимин, дэй jam fani kemi marë ushtrimin e pikës F, 8634 pjesim për 36, dhe 8634 rëmbëla kohën e 500 me të apërës, 8636 rëmbëla kohët me 20, herë si del 215. Ndërsa, pjestimi i sak është 8634 pjesim për 36, afërsisht 239 pjesje 8. Dhe ndryshesa, 239 presje 8, minus 215, bas me 24 presje 8. 2-3 ushtrimet të tjera që janë këtu. Ushtrimi 3, një kutin zë 25 kg mol, sa kuti duhet për transportuar 2926 kg mol, duhet gjehet, ose duhet të logarite, duke pjestuar 2926 me 25, dhe hersin duhet ta rrobullakoni. Po kështu, edhe tek numri 4, ndërsa tek numri 5, 388 km në një javë bën për të shkuar në punë zotëria. Sa kilometra bën ky për një vit? Kuptohet letë që zgjidhja e këtij ushtrimi dhe duke shumëzuar 388 me 52. Për këtë temë mësimore, do të bëni në detyrat e shtëpisë të kushtrimi 1 pikën C dhe G dhe kushtrimi 2 po pikën C dhe G. U referojeni ushtrimeve që sa po zgjidhëm dhe këtyre shembujve që kemi bërë këtu më lartë. Punë të mbarë.